Nuk ka mundësi të ketë decentralizim të suksesshëm pa nivel qëndror të fortë të qeverisë. Kështu ka thënë drejtori ekzekutiv i Institutit Kosovar për Qeverisje Lokale, Besnik Tahiri, gjatë një prezantimi në Paris, përkatësisht në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Francës. Aty, ai ka shpalosur një analizë që ka bërë instituti në lidhje me nivelin e decentralizimit në vendet e Ballkanit Perëndimor, në veçanti me elemente nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. Një faks veçanti e japa Kosovës, atë që kemi bërë në decentralizim, po njëkohësisht edhe problemet që janë shkaktuar në raport me cilësinë e shërbimeve që do të jenë komuna dhe me ngritjen e kapaciteteve veçanti atyre financiare të komunat e Kosovës. Derisa duke folur për Kosovën, Tahiri prezantoi tri praktika të mira: bashkëpunimin ndërkomunal si mundësi e mirë për zhvillimin lokal, dokumentin udhërrëfyesi për qeverisje lokale efektive dhe paktin territorial të punësimit i implementuar nga zyra e UNDP-s në Kosovë. Sektora se është shumë e nevojshme që Komisioni Evropian, Shtetet Evropiane, praktikat që i kanë mira të sjellin bashkë në Kosovë. Konferenca ishte organizuar nga Ministria e Punëve të Jashtme të Francës, ALDA dhe UNDP, e që mblodhi për 2 ditë më shumë se 70 pjesëmarrës nga vendet e BE-s dhe vendet e tjera që janë pjesë e këtij rrjeti.